Bashkimi Evropian nuk e lidh qëndrimin një ditë më parë të ministrave të jashtëm në Bruxelles me dështimin e Shqipërisë në rrugën e integrimit. Përkundrazi, sipas ambasadorit Bashkimit Evropian në Tiranë, Ettore Sequi, vendet anëtare në unanimitet e njohin progresin e Shqipërisë. But what is important? Por besoj se ajo që është e rëndësishme, sipas mendimit tim, është se askush nuk dështoi. Askush nuk dështoi, sepse Këshilli ka njohur progresin që ka bërë Shqipëria. Këshilli tha se i mirëpret masat e mëtejshme të ndërmarra në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, dhe ky është konsideruar si progres. Këshilli lavdëroi përpjekjet e intensifikuara të qeverisë së re në këto fusha dhe nxit autoritetet të ruajnë këtë vrull të ri. Kështu Këshilli dhe 28 shtetet anëtare e kanë pranuar se ka pasur progres. Ata i kanë kërkuar Shqipërisë të vazhdojë të mbështetet në këtë vrull, por Këshilli ka thënë edhe diçka më shumë. Këshilli dhe 28 vendet anëtare kanë nënvizuar dialogun e qëndrueshëm dhe konstruktiv mes qeverisë dhe opozitës për çështje që kanë lidhje me integrimin evropian, duke thënë se ky angazhim i qeverisë dhe opozitës do të jetë vital. Kam thënë vital për siguruar të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Pra siç e shihni, gjua është shumë pozitive dhe është pranuar roli që qeveria, por edhe opozita, kanë pasur në këtë progres, që u deklarua qartë. Ambasadori Sequi përjeton mundësinë se qëndrimi i mbajtur nga Këshilli i Ministrave në mbledhjen e dieshme e lidhet me skepticizmin që ekziston mes tyre për zgjerimin. Unë mendoj dhe besoj se nuk mund të flasim për skepticizëm. Padyshim që rregullat e lojës nuk janë të lehta. Shtetet anëtare duan të shohin angazhim dhe në fakt Këshilli ka kërkuar Shqipërisë të vazhdojë të konsolidojë angazhimin e treguar deri tani. Sipas mendimit tim, ajo që ka rëndësi është të luftohet lodhja e mundshme nga reforma që mund të prek disa nga vendet, nuk po flas për Shqipërinë. Por në përgjithësi. Por si duhet sillen palët qeveria dhe opozita deri në qershor të vitit 2014 në mënyrë që të arrijnë objektivin final, marrjen e statusit vendit kandidat. Së pari të kuptohet se Shqipëria ka nevojë për Evropën dhe Evropa ka nevojë për Shqipërinë. Dhe së dyti të vazhdojnë të punojnë së bashku në mënyrë pozitive, siç e ka thënë Këshilli, siç kanë thënë 28 vendet anëtare, për të pasur një dialog konstruktiv dhe të qëndrueshëm. Me qëllim që të ecet përpara me reforma dhe më në fund të arrijet ky rezultat shumë i mirëpritur në qershor. Statusi i Shqipërisë për Bashkimin Evropian u shtyn me 6 muaj deri në qershor të vitit 2014, por pyetja që shtrohet sot është se sa të sigurt jemi ne se deri atëherë skepticizmi në radhët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian nuk do të rritet. Ajo që do të penalizohet do të jetë sërish Shqipëria. Për Vision Plus, Arsen Hoxha.